Paraditen e ditës së mërkurë datë 13 dhjetor 2023, Myftiu i Pukës Gezim Kopani priti Ipeshkvin e Dioqezës së Sapës Simon Kulli, i cili shoqërohej nga famullitari i kishes katolike Pukë Zef Marku. Kjo vizit u zhvillua me kërkesë të Ipeshkvit Simon Kulli, i cili pasi e falenderoj Myftiun për pritjen nder të tjera tha. Jam këtu sot vetëm me ju falenderu për gjithçka që ju bani, për bashkëpunimin që keni edhe me Domzefin, me kishën këtu. E kjo është shembull, është sigurisht kam thënë edhe në inaugurimin e xhamisë, shtëpisë së Zotit, kur ishte pak ditë më përpara, që ne të gjithë bashku duhet të punojmë sepse bota sot me ka nevojë, sot me pa tek ne vëllazëri, bashkim, paqe, dashuri. Kështu që jam mirënjohës për ju, Gzim në Puk, për klimën që e keni mes besimeve. Kjo është që na mban edhe ne me ken vëllezër dhe motra pa kur farë dallimit, se cili në besimin e vetë ushtron ashtu me një liri të plot, ku nuk kemi mos marveshe, ku nuk kemi gjana që na pengojnë misionin tonë. Kështu që të falenderoj vërtet nga zemra për gjithçka që bën edhe ti me bashkësinë tënde, e ne me bashkësinë tonë, e shoh që vërtet është klim vëllazërore kjo është. Kështu që ju falenderoj vërtet nga zemra për gjithçka. Edhe famullitari i kishës katolike Pukë Zef Marku falenderoj Myftinin e Pukës për bashkëpunimin. Kishë nga ba programin, a ka shper për marrë me taku dhe juve, sepse edhe për respektin e për shumë gjana dhe për bashkëpunimin e për mirësin të ujse të regon një shpesher, sepse atëherë me gëzim e falenderoj dhe juve që me njerë ishi t'i gatshëm për banu mocionit cili ashtë një këtë vizit që ka dëshirë pikërrisht. Të marrë që sëse më të falenderoj dhe gëzimi që me një herë është përgjithë pozitivisht. Myftiu i Pukës, Gezim Kopani, pasi falenderoj në emër të Myftinisë Pukë për vizitën ndër të tjera tha. Ju urej misaorjen, ju falenderoj edhe për vizitën, për dëshiren të ujë që i keni shpre, që ishë me tha dhe prifti e Zef. Në të vërtetë, sot bota ka nevojë për të shfaq të bashkëpunime, të cilat janë të mirë të qytetarëve të tanë, pa dallim feje, pa dallim bindjesh. E vlerësoj edhe vizitën tuaj sot në Myftinin e Pukës, që të dyve ju, duke konsideruar këtë vizitë si sikur gjithë besimtarët të katolikë në kanë bërë vizitën e. Çdo herë Myftinia e Pukës është mundur që me rujtë marrëdhënie të ndërsjellta, marrëdhëniet e mira me komunitetet fetare. Po ashtu edhe me familjet ndryshme që ju keni në rrethin e Pukës. Më pas, takimi kaloi në një bisedë të lirë ku bashkëbiseduam për harmoninë fetare në rrethin e Pukës. Kjo është vizita e parë që një ipeshk zhvillon në Myftinin e Pukës pas asaj që Myftiu i Pukës Gezim Kopani ka zhvilluar vite më parë në Dioqezën e Sapës. Faleminderit shumë për vizitën. Për mikpritjen, faleminderit.